Rjeti 5G është mes nesh, por cili është kuptimi i tij? Gjenerata e fundit e internetit pa kablo premton shpejtësi më të madhe dhe më pak vonesa, edhe kur shumë pajisje e përdorin atë në të njëjtën kohë. Rjeti 5G besohet se do të përballojë numrin e madh të përdoruesve dhe trafikun e rënduar në internet. Në të ardhmen, kjo teknologji besohet se do të mund të lidhet me automjetet pa shofer dhe do të sjellë zhvillime të reja të realitetit virtual. Interneti i shpejt mundëson kryerjen e operacioneve mjekësore në distancë dhe ndihmon çdo formë të telemjekësisë, ndërsa kompanive u mundëson automatizim të fabrikave prodhuese. Por analisti Ben Wood nga Instituti Kërkimor CCS Insight thotë se rjeti i gjeneratës së re do të bëjë po ato gjëra që bën sot, por me disa përmirësime. So the big thing about 5G is this. Gjëja më e madhe për 5G ka lidhje me makinat fluturuese, operacionet në distancë dhe gjithçka tjetër. Kam frikë se do të zhgënjeheni. Në fakt 5G do të bëjë gjërat që bëjmë sot, por pak më mirë. Pra, ajo që mund të bësh në 4G dhe çfarë mund të bësh në internet do të përmirësohet sepse do të kesh shpejtësi më të madhe, kapacitet shumë më të madh. Pra, përmirësohet situata kur ka shumë njerëz dhe kur rjeti ngarkohet. Por përpara fillimit të përdorimit të rjetit 5G, kompanitë e internetit dhe prodhuesit e telefonave celular duhet të përmirësojnë produktet e tyre. Edhe kompanitë e internetit po bëhen gati duke ripërtrirë pajisjet e tyre dhe duke instaluar antena të reja 5G. Zoti Wood thotë se procesi do të jetë i ngadalt. To start with, 5G is going to be the... Në fillim, 5G do të ofrohet në vende ku ka më shumë nevojë, si qendra e qytetesh, zona ku njerëzit mblidhen, vende ku duhet kapacitet më i lartë. Pengesë tjetër është fakti që asnjë telefon, duke përfshirë edhe ata të kompanisë Apple, nuk janë gati për rjetin 5G. Prodhimet e fundit të kompanisë Samsung janë të pajisura me receptorë që ofrojnë mundësi shfrytëzimi të rjetit 5G. Madje disa kompani filluan shitjen e telefonave 5G për $300. Por zoti Woods mendon se tregu nuk do të filloj të gjallërohet pa përfshirjen e kompanisë Apple. Nga ana tjetër, rjeti 5G është një teknologji që kanë gjallur debate. Në fillim të vitit, disa teori konspirative lidhën rjetin 5G me pandeminë e koronavirusit, gjë që u bë shkak për sulme ndaj kullave 5G. Rjeti 5G gjithashtu ka tensionuar marrëdhëniet midis Shteteve të Bashkuara dhe Kinës. Qeveria amerikane po lobon në Evropë për të përjashtuar kompaninë kineze të telefonisë mobile Huawei nga planet e rjetit 5G duke cilësuar si rrezik të sigurisë. 5G is going to form the basis over the next. Gjatë dekadës ardhshme, 5G do të bëhet pjesë e infrastrukturës së rëndësishme kombëtare të komunikimit në shumë vende. Asnjë vend nuk dëshiron që një kompani e huaj, për shembull kineze, të ketë kontroll të madh mbi këtë infrastrukturë të rëndësishme. Sigurisht qeveria amerikane nuk do ta dëshironte këtë. Në teori, 5G është teknologjia celulare më e sigurt që është krijuar ndonjëherë. Megjithatë, gjithçka duhet të vihet në kontekstin e shqetësimeve reale të sigurisë, por edhe në kontekstin e luftës së ftohtë teknologjike dhe gjeopolitike që po shfaqet sot midis SBA dhe Kinës. Në Korrik, Britania tërhoqi planin për t'i dhënë Huawei një rol në rrjetin e ri të telefonave celular me shpejtësi të lartë. Huawei mohon akuzat se 5G mund të përdoret nga spionazhi kinez.